Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Gjua Maqedonase dhe Gjua Shqipe do të jenë gjuhët zyrtare me të cilat Maqedonia e Veriut do të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Lajmi u boi ditur nga shefi i diplomacisë së Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, në një konferencë për shtyp. Futja e Republikës Maqedonisë së Veriut me dy gjuhë zyrtare, futja e Republikës Shqipërisë me një gjuhë zyrtare i bën këto gjuhë zyrtare të Bashkimit Evropian. Për momentin janë 25 gjuhë zyrtare të Bashkimit Evropian, do jenë edhe gjuha shqipe, edhe gjuha maqedone, do jenë gjuhë zyrtare të barabarta me gjitha gjuhët tjera dhe secili funksionar do mund t'i përdor dhe t'i aplikon në mënyrë të barabartë cila do nga këto 27 gjuhë tani më me integrimin e dyja shteteve tona dhe dyja gjuhëve tona në përdorim të përhershëm dhe zyrtar në komunikimin e gjitha institucioneve Bashkimit Evropian. A i seroj edhe pozitën e Ministrisë e Jashme në lidhje me përdorimin e gjuhës Shqipe dhe dorëzimin e dokumenteve zyrtare të Bashkimit Evropian. Nuk ka dokument i cili prodhohet nga Ministria e Jashme dhe që nuk është në dy gjuhë, edhe atë jo në dy dokumentet ndryshme, por në një faqe, në dy kolona, dhe kjo është forma e re e implementimit gjuhës Shqipe. Partia Besa nga radhët e opozitës shqiptare në Maqedoninë e Veriut kritikon ministrin shqiptar të arsimit nga radhët e BDI-s se nuk ka përmbushur detyrimet ndaj nxënësve për fillimin e gjysmës së dytë të vitit të ri shkollor dhe duke mos i pajisur tërësisht me tekste shkollore. Procesi zbatimit të kurrikulës vazhdimisht shoqërohet me mungesa, skandale dhe dështime, edhe pse në mbarvajtjen e procesit kujdesin organet institucionale kompetente të marrë, cilësia e teksteve shkollore mbetet sfidë, thuhet në reagimin e lëvizjes Besa. Rajoni. Konkurs kombëtar në Shqipëri mes klasave të nënta në të gjithë shkollat me qëllim rikthimin e vëmendjes tek gjua shqipe. Ky është projekti më i fundit i prezantuar në ditën ndërkombëtare të arsimit nga Ministri i Arsimit të Shqipërisë. Në këtë mënyrë ne do të mund të kthejmë vëmendjen e nxënësve të të rinjve, por jo vetëm, tek standardet e gjuhës shqipe, duke vlerësuar veçantinë e saj si dhe nevojën për ruajtjen dhe forcimin brez pas brezit. Eviskushi prezantoi edhe detaje mbi organizimin e konkursit. Konkursi do të zhvillohet në dy faza, e para në nivel zyrash arsimore dhe e dyta në nivel kombëtar. Zhvillimi i fazës së dytë të konkursit do të transmetohet në televizionin publik shqiptar, RTS Shkolla, deri në muajin maj. Faza e parë do të mbahet në 31 janar, më pas zyrat vendore arsimore do të zgjedhin 54 shkollat më të mira, të cilat do të konkurojnë sërish mes tyre. Në fazën përfundimtare do të përballen 4 skuadra nga 4 drejtoritë rajonale, Lezhë, Durrës, Korçë dhe Fierë. Faza e dytë e konkursit vjen me 13 episode dhe në fund një finale e madhe. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Partisë politike në Kosovë janë dakord për hartimin e një nisme ligjore për sigurime shëndetësore për pjesëtarët e policisë së Kosovës dhe FSK-s. Antarët e Komisionit për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes dhe peticione u pajtuan se forcat e ruajtjes së rendit dhe sigurisë kanë nevojë për këto sigurime pasi janë në rrezik. Nismën për sigurim shëndetësore propozoi deputeti i vetvendosjes Fatmir Humolli. Çdo politici konfron se kemë mbush sigurimin shëndetësor, kemë edhe popresioni bo. Edhe kjo është një hajgare me shumë i vizitue, kur në projekt budget nuk përna fut sigurimin shëndetësor të lecive. Edhe e pytja, kërështë, pash ajo është amendament, a projekt lecë, une nuk jëm jurist. Ajo përkra dhe nga deputeti i PDK-s, Rashid Qalaj. Tash kështë me qërë mirë më konë që në vjefi qeverisë, por nuk e di ma është në agenda legislative për këtë vetë, nuk e di. Nëse na presëm dhe një vetë të shumë, ne mu në e bon iniciativë legjore, nëse pajtonin që, nda është ta ne venisë si projekt, nuk po kur që të kje që vire ma shumë e mirë. Bashkimi Evropian kërkon nga Kosova që çdo veting në gjyqësor të bëhet në përputhje me opinionin e Komisionit të Venecias, të Këshillit Evropos dhe standardet evropiane. Ambasadori Bashkimit Evropian në Prishtinë tha se Bashkimi Evropian do të vazhdojë të angazhohet me institucionet e Kosovës për çështjet e reformës në drejtësi. Thomas Unio tha se është i mirëpritur për kushtimi i qeverisë që të zbatojë në tërësi mendimin e Komisionit të Venecias për vettingun e gjykatësve dhe prokurorëve në bashkëpunim të ngushtë me Bashkimin Evropian.
Ambasadori Francës në Beograd pranon se perëndimi dëshiron të jap dinamik të re dialogut Kosovë-Serbi. Pierre Koshar deklaroi se qëllimi I planit franko-gjerman është të kalohet konflikti që ka vite që po vazhdon. Ne duam të japim një dinamik të re dialogu normalizimit të Beogradit dhe Prishtinës. Është qëllimi që ne duam ta përshpejtojmë atë, tha Koshari sipas Tanjug. Presidenti I Serbisë Aleksandar Vučić tha se Serbia po përballet me një periudhë të vështirë, por populli nuk duhet të shqetësohet, sepse siç theksoi ai, asgjë nuk është nënshkruar. Në një postim në Twitter, Vučić theksoi se kemi nevojë për paqe dhe për një qasje të përgjegjshme. Po përballemi me një periudhë të vështirë dhe do të kemi nevojë për më shumë përpjekje, punë dhe energji, e mbi të gjitha unitet, tha mes të tjerash presidenti I Serbisë Aleksandar Vučić. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv I qytetit.